këngëtare a njohur kosovare, Nora Estrefi, vazhdon të jetë emër shumë i komentuar në mediat rozë. Jeta e saj profesionale, por jo vetëm, edhe ajo private, gjithmonë ka tërhequr vëmendjen e shumë adhuruesve të saj. Tani pas ndarjes nga Robert Berisha, është fokusuar shumë në karrierën e saj. Sa fundi, ka realizuar projektin e ri, i cili është pëlqyer shumë. Tani, Nora po vazhdon të jetë aktive në shumë koncerte të ndryshme. E sa fundmi, Nora Estrefi ka habitur me veprimin e saj. Ajo është fatur e veshur sinuse, me veshje tradicionale. Nora po duket manice.